Të drejtat e fëmijëve duhet të mbrohen në çdo kusht e në këtë rast një rol të rëndësishëm luajnë edhe mediat. Për këtë arsye, ministri i Mirëqenies Sociale dhe Rinis Blendi Klosi në bashkëpunim me Agjencinë Shtetërore për mbrojtjen e të drejtave të fëmijëve kanë organizuar ditën e njëjtë një takim pune me gazetare drejtues të medias në vend. Shqetësimi i ministrit Klosi dhe drejtoreshës së agjencisë ishte kujdesi që media duhet të tregojë ku raporton për fëmijë të dhunuar apo me probleme sociale. Ajo që ne do të ndani me ju sot është raporti që ka media me edukimin e brezit të ri, me fëmijët, një fëmijë i cili deklarohet në një kronikë televizive për një ngjarje të kronikës zezë, nga i moment është shumë e vështirë që tek ai të rikthehen ndjesitë pozitive, shoqëria ta pranojë ashtu siç është dhe që nga i moment ne kemi vrarë në një mënyrë ose një tjetër të ardhmën e këtij fëmijë. Gazetarët po ashtu ngritën shqetësimin se në shumë raste ka qenë media ajo që ka bërë publike rastet e dhunës, e për këtë duhet kuptuar se të tilla raste janë ato që ngjallin dhe interesin e publikut për sa më shumë detaje. Ministri Klosi kërkoi bashkëpunimin e gazetarëve për të mos përsëritur më të njëjtat gabime. Sipas një raporti të Agjencisë Shtetërore për mbrojtjen e të drejtave të fëmijëve, në një pjesë të mirë të mediave kur bëhet fjalë për lajme që prekin fëmijët, nuk respektohet privatësia e tyre ose nga mediat jepen detaje që bëjnë lehtësisht të identifikueshme të gjitha viktimat.